Do të këndoj më vonë se Miria, Miria ka më nasjellë çka. Mysafirë të nderuar, siç po e shihni, unë jam spostu këtu në një pikë të studios të show programit Odeon, për ta lajmëru një pikë, për ta prezentu pikën e humorit, cilën e kam pregadit Tukulukat. E ka një lloj konkursi, po çfarë konkursi bëhet fjalë nën duartrokitjet e juaja, unë i ftoj ata tani! Jo, pa ne me baj gare pash një Zot, po si ti kish që atë të kalzova, 5.000 copa e kry nuk je punë, po le me baj gare me punë. Gjithmonë të e ditë që të në në Kosovë konkurset janë formalitet i thjesht. Punë të krye, daj vit e ki. Po, si ti kisë problem, hajtë. Hajtë, hajtë, se tash i kam dërë intervista. O, mirëdita, mirëdita, urdhoni. Mirë fëndit, ju, fort, ju. Erdha bre pas një farë konkursi të Po, po. I vjetër, po nashta edhe unë po do të me punu, dhe shka penzinë e vogël, ka me shkujat bre. Mirë, hajde, qa keni dalë? Qysh bre qa ke dalë? Po. Po më dhem dhomi e erdha me hek. Qysh për shka e dalë, ju marrë me lyp punë, o djali. Ah, me lyp punë, me lyp punë, mirë, mirë, e, kështu, çka punon ti, kryesisht? S'jam tu punu, për shta erdha thash me lyp punë, o djali mirë. Po, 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 di, po, di që të punon, normal, po, kështu, A, qa kishe punu për shembull, qa? Qa kisha punu? Kisha drejtu banane. Po, a? Dhe qa kisha punu? O, gjithë çka kisha punu, veç me mujt me hinë punë te ju. Mirë shumë, krejt në rregull. Do thot ti ke ardhë na këtu me lyp? Punë. Me lyp çka? Punë me lyp. Shumë punë të ditë. Mirë shumë, mirë. A, këtu s'besoj që të ka hup naj farë puna, a, a pa të kur që i ka hup naj punë këtina në kun? Po, jo, kini pa. O, jo, nuk ka hup këtu. O zyrtar, s'po tham me lyp kështu punë, po jo marrë me kërku punë. Mirë. Qysh po ta thom anë? Hajde, okej, në rregull, hajde tash të fillojmë me disa intervistë, me disa pyetje, mirë. Ë, për shembull, çka keni të kryer ju? Unë i kom kry drutë e dimnit, krejt. Edhe gruja jem i ka kry turshijat, ku ku qysh i ka nalë, si vjet, ata me hudër, ma si kepa i ka ardhë. Shumë mirë, shumë po, mirë. Vallaj. Shumë faleminderit për këtë informatë. Mirë, pi shkollës thash, çka keni të kryer kështu? Pi shkolle i kom kry dy shkolla. Dy shkolla? Nja kom kry në Ujmirë edhe nja në Lipjan. Shihe, po, po çfarë shkolla ke kry? Shkolla veç punimet e vrazhda i kna kry. Se ata tjerët kanë pas ato tjerët mi punu. Allah. Pse mëre? Pse? Mirë, e kështu, me internet a di na kontakton, a njeh me internet hiq? Internetin e njoh si figurë. A po, a? Se mati u dala në Gjermani, po në himje e dalje po kem bashkë. A, no, a? Një herë në vit ma po vinë. Shumë mirë, e kështu Facebookin a çel najherë? Po valla e çeli veç verës, për mu ajros ka pak me hi fllati, se nxehtë maroj. Shumë i qartë për kjo. Me anglisht çka jeni kështu për shembull? Djem të mixhës jem. Djem të mixhës babat vllazën. A po a? Po valla. Shumë koke karakteristik. Mirë, hoxhë, unë i mora ca shënime këtu, po, a ma jep një CV ti, një CV tanë, kështu, komplet një CV edhe ti marrë të shënime, se po. Qysh mër me ta dhonë Sofin, grun tem, shka po të vynë Sofia ty? Nuk thash hoxhë Sofin, po, po thash CV, të dhona të pëtin personal, diçka, mirë, kështu, në rregull është, në rregull është. Shumë faleminderit që ishit, shumë faleminderit, unë i mora shënimet e tua, po? Pe di kush je, çka je, çka punon, koke shumë i zoti, koke po, shumë i interesuar. Ma vonë ju del një listë aty dhe e shihni, nëse del emni mirë, nëse del. Qysh bërë po na krejt lisat te shpia i kena pre. Dimen, s'po kem punë, po jeni po duhet më nxehmë me diçka, t'ja kojmë në onën lisa, o bile nxehem që të vakt. Pasha zotin, po? Po, Ja, ti si bje hoxhë? Qysh i bje? Unë e fol për lisa, ti për shisa, hajde mirë u pafshum. Hajde, faleminderit shumë. Kur unë marrë në punë? Kur dush, pej nesrit e sheh listën, nëse del emri mirë, nëse del emri... Nesër, nesër. Unë që kërkuj. Pej nesrit të betho, e? Nesër del emri. Për hajrë koftë, ishalla. Del hamamin. Ja, po, krye. Pa, ta ke pa hamamin. Ja, krye. Dhe që të bojnë kahre, me të bojnë 100 pytje pa lidhje, po, a di veti që... Mirë dita këshi? Mirë dita këshi? A je mirë këshi, që shi, jo vjem? Që ki pun, që po bën, që po bën këshi? Që shi, mirë? Mirë, faleminderit, mirë, juve, e më falë. A, unë ti e kim shpinë afër që më thu kojshia? Jo vëlla vjen, po qështu ju them këtë mërve kojshi, a prana ju them kusherina. A po, a? Qysh ja i vi që i Shumë kë ke qartë. Shumë, shumë i qartë kë ke. Po qysh mos me kanë i qartë vëlla vjen, 18 teze, dy halla, 5 culla, fmi kështu, ku mos me kanë i qartë më kanë dramatizu vëlla vjen, ku më nuk i dhamë me home me ti. Musa pajdonen, Musa pajdonen. Mos ka qillu çadër se m'bane qull. Më fal vëlla vjen, se sot edhe s'kum pa push. Më fal vëlla vjen, qysh ja imi, po që të këm kushti vëlla vjen? Po, që të është mirë, Që është mirë, faleminderit shumë. A ka mundësi ti, pra, Po, të do të kjo me apliku për punë? Po vëlla vjen, çfarë si çfarë se po diçka çfarë po di. A ka mundësi më dho emnin edhe mbiemnin? të lutem? Xhavit vëlla vjen emni. E mbiemni? Vit. Qysh? Vit vëlla vjen mbiemni. Qysh, qysh? Xhavit emri, vit mbiemri vëlla vjen. Se çdo vit u thrasin Xhavit, vit, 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 Xhavit, Xhavit, të vëtin. Ç'është diçka? Xhavit, vit. Po Xhavit, vit vëlla vjen. Çfarë po di mbiemni? Mirë Xhavit, e çka punoni kështu ju? Vëlla vjen. Përpara kum punu, kum shkrye dru, kum pas pirra, a me profesion jam falltor. Ah, Po. përpara ke shky spira. Edhe për mas kum shky. A po, a? Po, vëlla vjen. Po di edhe shky edhe shky, vëlla vjen, po di. Po vëlla vjen. E tash çka tham? Me profesion jam falltor, vëlla vjen. Shi, ku ke kry këtë fakultet? Shkenca politike. A ke pa ta që që si fall? A ke pa vëlla vjen? A ke pa politikani që është ishtin se hiret të bashkë fryhet barku me në që dhem lukthi, po jo, për lajmeve ki e krejt. Po, po, pajtona me Po, ty, po, pajtona këtu me tezën tënde, Faleminderit pra, shumë. mirë. E ti, kështu, do thot tash, në- realisht, ti na këqyr filxhanat, apo? Jo, vëlla vjen, unë i këqyri kafen. Qysh kafen? Kafen, vëlla vjen, me këqyri aty ku të mbledhet, ku të mbledhet kafen në filxhan, ku të mbledhet kafja shumë aty, ka dal parja, ku të bahet kafja kështu, ka dal një vorr. Kur del që ti vesh një pikë, po takoj nati një këshi joti. Po, vëlla vjen, po, vëlla vjen. Ma vonë, si më ti edhe e pim kaj kafe bashkë edhe qesim pak falë, se ashtu kështu kam nevojë. Nuk e pas ke face, ti pas ke të bame. Po të njofun vesh që ti të bame. E di, Po, e di. Pas ke të bame. Edhe ti të bame në ti këgja më ti ka mjellë bamja në mrena, ama që ti ka viti ta hjek vesh një herë ki mu kullë që tu ku ta preku. Kullë vesh një herë të muta. Që e bamja që tu erë, unë tha hiqe gishtin mos ma hiq për tu hi se më nërësëne. Bamën e ki që tu. A të vjen tu ka një herë të mërkure. Mërkureve, teteve, A të vjen tu. po. Qashtu, ne për dasma kur shkojsh, nuk mund me hangër buk, apo? Jo, vallaj, se po të milodha të herë tani më mjet buka në E fyt. di vëlla vjen, për që ata po të thom, kur qosh me vallzu, a qosh si pishmën diqysh. Ka gja pishman. Si ke bomja për mrena vëlla vjen, e di. E bjema për mrena. Kur ti pret thoj ta dhimen gishtat, a dhimen gishtat kur ti pret thoj. Jo, valla, më dhe maqina. Jo, jo, a dhimen, a dhimen, A jo, a dhimen, dhimen, a dhimen kështu, a thu kuku pse i preva thoj, thoj të mi që tu rrit, më të mirën kohë, pse mi preva. Jo, valla, që të që të më vjen keq që të të më thoj jo, ty për numërimit as i droj. Ani, apet ki bëme, s'ka lidhje që jo, apet ki bëme. S'ka lidhje, hiç po vjen. Çfarë E mirë, kështu, me të bazë çfarë pyetje na e kem rutina, vetë na duhet. Ka lidhje vëlla vjen, pyetje ti për çata je ku. Kështu, mirë. Të lutem, a e njeh anglishten? Urdhë? Anglishten a e njeh? Nështë vëlla, a që të diku, nështë njëme, po, a që të diku në anglishtja? Nështë njëme, a që ke anglishtja, vëlla? Në qofë që kjo në njëmë që të nëgjë, që ka gjëmshitit, që ke po, që ka gjëmshitit. Në një, baba i vetë shumë i zoti. A po, a? Po, vëlla jam. Aha, mirë. Po, vëlla shumë. jam, qysh të Faleminderit. Je, nuk thash kështu me njoft anglishten si person, se s'është anglishtja si person, po Po, vëlla. si gjuhë me fol, me fol A me anglisht. fol, nështë vëlla jam, na me punë, se kena fol kur, s'kena pas ko me fol, por nështë me fol edhe di me fol, vëlla jam. A po thu që nështë din, a? A më shko diçka me këtë how are you, diçka? Po, qa- Qa jo vëlla jam që nuk e di how are you, që si qanë është që A po din, a? Po vëlla jam, ta di anglishtën ta kalli. kalli. Po, ha, mirë. E, çka ku ke mirë me shkel bicikël ty? Ho, I mirë vëlla jam, mirë vëlla jam. Mirë, kështu. Po vëlla jam, Çfarë kombi jem? urdhë? Kombi, çfarë jem? Fa ve vëlla jam, një pikë nënë, një dizel, një kuq. Jo, jo, po më nej çfarë... Po, çfarë kombi si je këtu, po më Po nej? dhe vëlla jam, dizel vëlla jam, fa ve, fa ve, se po haqen ma pak. E kena pas një Mercedes, një qame ka pas një Mercedes. A po kupton? Një qame ka pas një Mercedes, u bë budall. I maj ke dy qede qatë Mercedesin, fa, a bidim, Po, edhe po. haqen ki shumë, edhe qatë Mirë, mirë kështu Xhavit, mirë kështu. Po më të do mundësia çka kishe punu për shembull? Vëlla jam për me qef punoj kurgja, po kupton? A mama si po duhet më hangër s'kish ka me bo. Çka të vjen mundësi unë e punoj gjithçka në gjesh, perde, e, në për ceremoni rre duar të kitje, ngrehi vesh për ditë lindje që si sanesh. Çfarë kushtime tani? Faleminderit shumë, vëlla jam. Mirë, po. Po vëlla jam. E, mirë. Unë kam lutë me punuar profesor për s'kupton vëlla jam. Po, a? Nxënësat e halit shumë, unë i Shumë. kimi të nxënësit të të re vëlla jam. Jo, fakt. U hjek shumë plaka nuk punoj profesor Po, vëlla si. jam, se nuk po respektoj profesorin. Si u hjek shumë plaka nuk punoj. Shumë. Faleminderit shumë. Ti na pas kum nevojë për ty shumë. Faleminderit Na shumë. me na disponu çtu pak se po fol she bili bil. Faleminderit Po, shumë. Shumë faleminderit që ishe në intervistë. Dalin listat. qyr- Ka a sa ora dalin- dalin, vëlla jam? Po dalin ka 2 15 nesër kështu. A din, A rutinë. buj, ka ora 8 mbrëmje? Po mundesh thotë ka të mbroma e lista rrin një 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 javë, po. Një javë. Po. E qysh me qysh që kum dal listën e? Po e kqyr, e kqyr emrin, a ki emrin Xhavit? Po, po Xhavit me gj, mos harro me gj. Me gj, po. Me gj, vëlla. Me gj të fort, me gj të fort Xhavit. Po, me gj të fort, po. po. Me gj të fort. Ku del vëlla me Xhaviti? A del i pari, i dyti, i treti, katërti, pesti, gjashti, shtati? E tash, ai pari, i dyti, i treti, i katërti, i pesti, gjashti nuk e di. Po nashta del Xhaviti. Veç nëse del Xhaviti, qëta numra, ti, ti, katërti, pesti, gjashti, shtati, do të thonë unë kam kaluar, po. Po ti ja, ti del Xhaviti, po. Po, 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 A mos ki më me thyt 8 euro vëlla jem? 8 euro më mbi 2 ka 5, edhe një ka 10 që do. Jo, s'kam faleminderit. Faleminderit shumë. Po shkoj unë vëlla jem, po shkoj. Ditën e mirë zoti dha brishet. Nëse hin punë, po edhe nëse nuk je, ku di që s'ko merituar, s'ka lidhje hiç, apet filloj me kqyr filxhanin. Shumë faleminderit. Ka ke mirë. Të hëng shalunen. Tani thoj një punë e lehtë. Hajde tjetri. Ku ku vëllavi jem qa po të vjen një aeroplan që tash? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zonjë, zonjushë, si jeni, mirë, mirë si jeni, urdhnoni me shka muj... Nashta dhe s'muj. Me shka muj më një më urdhnoni? Oh, sa bukuri, po ti me ap një ku për punë, po ti, ti vetë je puna, kushtet për ty nuk ka hiq. Është një kusht i vogël, vetëm duhet me pi një kafe, dhe ti dhe u kry. Puna, një kafe. Jo, jo, faleminderit, nuk du kafe, kom ardhë me apliku për punë. Po, po, e di që ka me apliku për punë, po, qështu është rutina, një sok. Jo, faleminderit, ta sok. E, okej, kështu në rregull. Dalim unë e ti, e hajmë një darkë, bukur, dhe pastaj, e, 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 dhe ti pranohesh në punë. Fal, unë darkë nuk ha se nuk dal natën. Ani, e, e, hajmë një drekë natën, s'është problem. Ose një kafjall natën. Po. Po shqo, e, ti, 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 tash, tash më je e pranun punë, nuk është problem, po, e, darkë, shumë darkë, darkë, darkë lehtë, lehtë me sallata, diçka perime, disa, nuk punon sinqerisht, po, po, edhe, Na punojna, për një, një orë kena pauzën, atëherë ha drekën. Në pauzë, po ban edhe para pauzës edhe mas pauzës. Thojnë dy rehat ban zharash, e dy darka, dy dreka. E, Nuk ka, jo, ja, ja. Si qa, është rutinë e punës që ti të pranohesh në punë, do thotë, të hajmë një darkë së bashku. Ja, faleminderit. Po të lutem, nuk, mos më refuza, është... Kojshi? Që që? Kojshi, dale veç pak vëlla jem. Kojshi? Po të hot, no vëlla jem? Që vëlla jem? Vëlla jem, a vi që është themë, mu nuk më lutem më ma qitë një ujë, që shkum hes me, me, me fa veqit kalzova, e kësa na pili darke dreke ka fjale. Krymal, Si qa, me pas, o krymal. Ditë me tërë, marë vëlla jem. Ja, na Ditë me sone, tërë, me upa, kuku Na- motra, upa, sa mirë këka. Qa, qa? Uuu, Motra, O gjali mirë, Po, si qa... me pas pos edhe unë e fistan, a më kishe pranu në punë. Po, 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 si Dal, dej kur kështu, dej kur kështu. Po të vjen marrë për të hëk shanonin e nonën gjithë, po gjithë, me fiqi, zona, që ju ja këmi të sheri të rjetën, e dhunë. Hajde këtu, hajde. Hajde, jo për të dhunë. Marrë ditë të tërë vëlla jem, marrë ditë të tërë vëlla jem. Dej kur me këtu të lavire, ma. Kurse, ditë me tërë, marrë, me të hëk të, e kështë hëk. Pak ma shnati. Hajde, marrë dhe. Hajde. Unë falët, falë që falë. Unë e veç nuk e kam një vend ku me shti me punu që ta se dhe unë e kësha shti me punu e. Që që farë femre e bukur, apo punët e unë e motran. Ti orë me apliku për punë. Jo, motran, nuk e fare, Po, fare, na të, fare, të, fare, të, fare. Atë Ani motrani zyrtar, qashtu dhe me. Hajde qashtu.